Bisedë me zotin Astrid Panxha, drejtor ekzekutiv i klubit prodhuesve, njëkohësisht gazetar dhe moderator i emisionit të tij në Prishtinë. Mirë se vjen zoti Panxha, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi gjithmonë të jemi me juve. Dukshëm çështja e dinarit serb i ka kaluar kufin te një çështje thjesht të ligjit, të kushtetutës, po përdoret politikisht kjo çështje në mendimin tuaj? Po çdo gjë që ka të bëjë me minoritetin serb për fat keq politizohet, do të thotë. Unë besoj që çështja e dinarit serb është politizuar të shumë, do të thotë nga qeveria sërbe, që sepse mos duhet të ndajmë qasin mes të popullit sërbë që jeton Kosovë dhe qeverisë sërbe që në farë forme mundohet të instrumentalizon këtë popull që po mundohet të integrohet në institucionet e Kosovës. Ajo që kërkohet zoti Panxha është dhe që vjen edhe si thirrje e përsëritur edhe nga Brukseli zyrtar, nga institucionet, nga liderët e BE-s është kërkesa për një fazë tranzitore. Sa mund të jetë ajo? Po shiko, ne jemi në negociata që sa mbi një dekadë me serbët, do të thotë. Edhe gjërat kanë shku shumë ngadalë. Shpesh janë shkruar gjërat të cilat në praktik nuk janë implementuar asnjëherë. Në të kaluarën ne, si Kosovë, kemi pas vështirësi arzakonisht mëdhaja për të eksportuar në Serbi, ku nuk janë pranu dokumenta, ndërsa Serbia ka eksportu në Kosovë, ka pas raste deri në 500 milion euro eksporte. Kur kemi kërkunat e drejta tona, kanë thonë mirë në regull, vy një periudhë implementuse, vy një shumë arsye tjera, pse për t'i tekalu këto vështirësi. Ndërsa tash, sa i përket dinarit, unë besoj që duhet të ketë një periudhë implementuese, por nuk po rrezikohet çështja e minoritetit serb, ekzistenca e minoritetit serb në Kosovë. Këto janë fjalë edhe në të kaluamën kur kemi vendosë të kemi reciprocitet ndaj produkteve serbe. Ka ndalë me deklarata ku po rrezikohet ekzistenca e popullit serb, se nuk kanë çka të konsumojnë ata, nuk kanë çka të blejnë. Realisht, pjesën tjetër të Kosovës, kjo pjesa tjetër e ka furnizuar me produkte dhe me shumë gjëra të tjera. Edhe kjo retorika se po rrezikohet ekzistenca e popullit serb në Kosovë për shkak të largimit të dinarit nga funksioni nuk qëndron. Dinari është një nga instrumentet e sovranitetit të shtetit serb që mundohet ta implementon në Kosovë. Qëse dëshirohet të kemi një Kosovë unike, atëherë nuk do të ketë, duhet të ketë trajtim të veçantë në baza nacionale. Duhet të ketë trajtim të njëjtë për të gjithë qytetarët e Kosovës, pa marrë parasysh etnisë të cilës i takojnë. E kuptoj, por ndërkohë zoti Bislimi, i cili në cilësinë e krye negociatorit është ftuar javën e ardhshme në Bruksel për të diskutuar për çështjen e dinarit, tha këtë javë se qeveria e Kosovës në ditët në vazhdim do dalë me një listë prej 10 masash, për cilat ende nuk kemi ndjenjë se çfarë përfshin, me cilën do tregoj se si do të kujdeset që qytetarët ata në veri të mos dëmtohen në këtë fazë kalimtare deri tek zbatimi i plotë rregullore së re. De facto tregon e para që qeveria e Kosovës nuk tërhiqet, por ne flasim për fazë kalimtare, pra për këtë tranzicionin që kërkoi Amerika dhe nga ana tjetër pra këmbgulim që nuk tërhiqemi, por edhe zbatojmë pak atë që Amerika na kërkoi. Unë nuk kam qasje në këtë dokument nga zëvendës kryeministri, unë besoj që nuk është vetëm që ka lëshu pe qeveria Kosovës. Unë në aspektin, tash nuk po flasë në aspektin e drejtorit klubit prodhuze, po si u thesë si një emisionit që miret me ekonomi e kredit, qasja Kosovës në kalu me ndaj shtërbisë dhe ndaj institucionëve ndërkombëtare ka qenë, ndoshta me thënë, mund të tregohemi shumë korrekt nga çdo gjë që ka ardhur nga negociata. Është si të bëjnë një paralele, si kur i ke dy fëmijë, njëri llastohet, tjetri është i sjellshëm dhe mëson i përbush të gjitha detyrat, prind gjithmonë do ta kenë vëmendjen nga fëmiu që llastohet, sepse do të punohet më shumë me to për të disiplinuar. Rasti me institucionet ndërkombëtare ka qenë kjo. Kosova ka qenë ai fëmiu që i ka bërë detyrat mirë, i ka bërë gjitha mirë, ndërsa Serbia ka qenë ajo që llastohet, që ka shkaktuar probleme. Dhe gjithë vëmendja
E, komunitetet ndërkombëtar ka qenë si ti përmbushin kërkesat e Serbisë që të qetësohet pak, që të ketë një stabilitet. Ndërsa nevojat e Kosovës gjithmonë kanë qenë të lëna anash, sepse shqiptarët, institucionet e Kosovës janë ata që janë, do t'i përmbushin çdo gjë që t'u kërkohet. Ndërsa tash kemi rast tjetër ku edhe qeveria e Kosovës ka filluar të lastohet pak, edhe unë besoj që është në rrugën e drejtë, sepse negociata po nuk i rrite kërkesat e tua, po nuk i rrite detyrat që do t'i implementosh, atëherë probabiliteti me mos me marrat skenaren që të nevojitet do të jetë më i ulët. Çfarë kostoje ka ky vendim i Bankës Qendrore të Kosovës, zoti Panxha, se për qen të qartë dhe të sakt, biznesin e Kosovës nuk e prek. As qytetarët e Kosovës nuk e prek, nuk i prek, por prek qytetarët e Veriut. Si prek në të vërtet? Nuk, pra, e marim të mirë qën që lejohet për shtatja dhe tranzicioni për të njohur dhe për të përshtatur me euron. Por si preken? Se deri më sot merrnin dinar dhe çdo pagesë bëni në dinar, nga sot do të marrin euro dhe çdo pagesë do ta bëjnë në euro. Kjo thjesht, unë nuk e shoh ndonjë problem logistik sa i përket implementimit të këtij vendimi nga komuniteti sërb. Do të thotë, çështja duhet të kemi një ndarje faktike. Këta komuniteti sërb i merr dinart nga shumicën e rasteve nga posta e Serbisë që operon ilegalisht në Kosovë. Do të thotë, kjo post nuk ka licencë nga institucionet e Kosovës, nuk ka ndonjë leje të operimit nga institucionet e Kosovës dhe rrjedhimisht është ilegale. Çka po kërkohet është që të kemi institucionet të legalizuara, të monitoruara dhe kontroluara nga institucionet e Kosovës. Pastaj, në edhim dhe unë kur vi në Shqipëri, unë shpesh paguj me euro. Që nuk ka asgjë të keqe që se është mundësia të paguhet edhe në lek edhe në euro, apo edhe në Kosovë të paguhet edhe në dinar edhe në euro. Po problemi që ndron të mekanizmat kontrolus të futjes së dinarit në Kosovë, që janë duke u bërë nga institucionet paralele që janë jo legjitime, dhe unë besoj që ka ardhë koha që këto institucionet futen në nëmbrellën e ligjit Kosovës, të monitorohen nga institucionet e Kosovës, dhe pastaj unë nuk shoh asnjë problem që një qytetar i Veriut Kosovës, kur të shkon të blenë në një dyqan, a pagu në dinara, euro, ajo do tjetë çdo gjë shumë legjitime, shumë në rregull, po nuk mundet institucionet e Serbisë të kenë sovranitet në Kosovë përmes dinarit. Edhe kjo duhet të ndalohet. Do kishte qenë shumë më mirë që kjo maskë kishte hyrë në fuqi që pas luftës, do kishte zgjidhur shumë probleme, besoj. Po shumë masa, mos harrojmë që Veriu i Kosovës ka qenë në limbo, do thotë nuk ka pas asnjë tentativ të themi pas luftës nga institucionet ndërkombëtare që kanë kontrollu sovranitetin e Kosovës të fusin këtë teritor në nëmbrellën e institucionave të Kosovës. Tash ka ardhur koha, tash duhet të bëhen këto ndryshime. Unë e besoj që qytetarët sërb të Kosovës duhet të kuptojnë që duhet të bashkjetojnë me shqiptarët. Duhet të bashkjetojnë me shqiptarët, po që se dëshirojnë të jetojnë në Kosovë. Nuk është kjo imponim i vullnetit të shqiptarëve ndaj sërbëve. Qofse një ligj implementohet për neve në pjesë tjera të Kosovës, nuk mund të ketë ligj që imponohet ndryshe në Veriu në Kosovës. Atëherë nuk po flasim për sovranitet Kosovës, po flasim për qefe të secilit, mundën edhe minoritetit turk, me thanë tash ne dëshirojmë ta përdorim lirën në Kosovë sepse ne jemi minoritet, po na cenohet. Jo. Unë e besoj që dinari do të vazhdon të përdoret nga qytetarët sërb në pagesat të ndryshme në, po nuk mund është pagesat zyrtare të bësh përmes dinarit. Kjo është, unë besoj që dhe porosia qeverisë e Kosovës, që unë personalisht, unë e përkrahoj që duhet të regulohen këto çështje para se të krijohet ndonjë entitet i ri që është asociacioni i komunave sërbe. Ka nga ta që mendojnë se halli i presidentit Serb Vučić nuk janë problemet me mendimat sociale, por se po interpreten rrugët e palishme. Ju paka shumë edhe e that pak më parë. Besoj se jeni dakord me këtë analizë. Shiko,
problemi që ndërën në Beograd, establishmenti sërb nuk e shë minoritetin sërb të jeton të barabart me popujt ku jetojnë. Kemi pas rastin e Kroacis, në Kroaci kam pas mundësi të pranoj një autonomi, nuk e kam pranu, kam pranu të zhvendosim komplet në Serbi, vetëm mos jetojmë nën regullat e shtetit Kroat. Në Bosnë kanë kriju entitet vetë ndonë, thuja se nga pjesa tjetër e shtetit Bosnjak, kështu që establishmenti sërb e ka halen se nuk dëshiron të jeton si pakic me popuj tjerë, po dëshiron të ketë regullat veçanta, të ketë qasjet veçanta për çdo gjë që ka të bëjë me minoritetin sërb. Që për neve, unë besoj është e papranueshme, sepse sërbët në Kosovë gëzojnë shumë a shumë të drejta, do më thonë edhe pse përbëjnë më pak se 5% të popullsisë së përgjithshme, se sa shqiptarë në Maqedoni që përbëjnë rreth 30% të popullsisë atje. Do të thotë, duhet të ulem me të diskutojmë këto gjëra gjakftoft, pa emocionet të tepruara dhe të themë, mirë, çka ka një sërbë ma shumë se une një shqiptari Kosovës të ketë benefite ma shumë se une me një shtetë ku jetojmë dytë bashkarisht. Pse ai duhet të trajtohet ndryshe, une ndryshe. Kjo qasja ku po kërcnohet mbjetesa e komunitetit sërbë është besoj propagandë që është duke e bërë shteti sërbë me ma shumë se dy dekada në Kosovë. Kështu që une besoj që problemi që ndronë të establishmentin në Beograd, jo të populata sërbe në Kosovë, sepse unë besoj që unë e komisë sërbë, takoj sërbë, ata jonë qetë dhe jetojnë Kosovë pa asë një problem. Problemet shkaktohen për shkakt të qasjes e Beogradit që shpesh është destruktive ndaj Kosovës. E kuptoj. Zoti Panca, faleminderit shumë për kohën. Do shohim se çfarë trajte do të marrë i gjithë ky vendim i Bankës Qendrore të Kosovës që nga një institucion i pavarur ka shkaktuar një rrëmuj kaq të madhe në politikën e Prishtinës dhe Beogradit.